teza tvoja stara. A to rozpija, čika sjela i dženemnija. A tu jam te drgume te šeitani. Kus rejna for tyne, a jost a for šeitani. A for shkatrimit, a for dyrve të qehnemit. Krejt, qka han? E qka pyn, si a man luksi. Krejt për jashtë. O bur, a mervesht i ajo nuk banë dhe pik. Hish me dele pe këtu. O kam hila që tash me shkute ajo kafe. Si tja u kisht ashtit, pukin rrën, njo ka njo. Tatjana i Rozi. Ti e tranua. E diqe me t'po baba e më vret. Kame na ba kërkus, kretë purat e katunit janë të kafja. Pa nuk mësua mas që nga dërimi Allah që e papritur më gatarve në kohën e profetit. Nuk! Në kohën e profetit! Nuk! Shumë se sot, tonë kam i aqin, e nërë të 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 të